Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ 21 Live News. Presidenti i shtetit Hashim Thaçi dekretoi prokurorët dhe gjyqtarët serb të Kosovës. Ky dekretim u bë pa praninë e mediave. Pas dekretimit, gjyqtarët dhe prokurorët serb kanë dalë nga ndërtesa e kuvendit, ku më pas me një autobus janë përcjell nga policia e Kosovës për t'i dërguar në vendbanimet e tyre. Me aktin e betimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve serb bëhet edhe zbatimi i plotë i marrëveshjes për drejtësi e arritur në dialogun Kosovë-Serbi me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Ambasada amerikane mirëpret integrimin e sotëm të gjykatësve, prokurorëve dhe stafit administrativ brenda gjyqësorit kosovar. Në deklaratën e kësaj ambasade thuhet se integrimi në gjyqësor shënon një hap të rëndësishëm përpara në përpjekjet e Kosovës për të ndërtuar institucione plotësisht funksionale të sundimit të ligjit. Është etike për të armën euroatlantike të Kosovës që të gjithë qytetarët e saj të përfitojnë nga një sistem i barabartë, transparent dhe funksional i drejtësisë. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin këto përpjekje për të përmirësuar sistemin e Kosovës të sundimit të ligjit në gjithë vendin, thuhet në deklaratën e ambasadës amerikane. Edhe Bashkimi Evropian mirëpriti dekretimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në pajtim me marrëveshjen për drejtësi Kosovë-Serbi. Maja Kociančić, zëdhënëse e përfaqësuese së lartë të VE-s Federica Mogherini, tha se gjyqësori dhe zbatimi i unifikuar i ligjeve në Kosovë do ta forcojnë ligjin si një shërbim publik kyç dhe është me rëndësi vendimtare për zhvillimin ekonomik dhe investimet. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit përgjegjës për çështjet evropiane dhe euroaziatike Hojt Brian Yi do ta vizitojnë nesër Kosovën. Ai do të takohet me presidentin Hashim Thaçi, me kryeparlamentarin Kadri Veseli dhe me kryeministrin Ramush Haradinaj. Yi do të zhvillojë edhe një sër takimesh me përfaqësues të tjerë politik. Para vizitës së nesërme në Kosovë, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit Hojt Yi sot në Beograd u takua me presidentin e Serbisë dhe me kryeministrin e këtij shteti Ana Brnabić. Mediat serbe raportuan se Brnabić theksoi përkushtimin e Serbisë për dialog të hapur me Kosovën. Ndërsa për vizitë zyrtare sot në Kosovë ishte zëvendës ndihmës i sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Gjemishi, i njohur si zëdhënës i NATO-s gjatë luftës në Kosovë. Në Prishtinë, Gjemishi u takua me drejtuesit e institucioneve të Kosovës. Shi theksoi rëndësinë e vazhdimit të përparimit të Kosovës në rrugën drejt antarësimit në NATO. Kryeministri Ramush Haradinaj gjatë ditës priti në takim. Zëvendës ndihmësin e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, ish zëdhënësin e NATO-s gjatë periudhës së luftës në Kosovë, Gjemishi. Kryeministri Haradinaj në këtë takim theksoi rolin e rëndësishëm të NATO-s në garantimin e paqes dhe të sigurisë dhe vlersoi forcën paqëruajt SECFOR si një partner të rëndësishëm në Kosovë. Haradinaj tha se forca e sigurisë së Kosovës e mbështetur nga NATO në çdo periudhë të ndërtimit të saj, bazuar në standardet më të larta dhe mbi parimin e gjithë përfshirjes, ka përmbushur kapacitetet operative drejt transformimit në forcën e armatosur në bashkërendim me partnerët ndërkombëtar. Kryeministri Haradinaj theksoi se ardhmja e Kosovës është në NATO dhe në BE, si dhe një vend antari i OKB-s. Ish zëdhënësi i NATO-s Gjemishi tha se NATO-ja dhe Kosova ka një lidhje të fort prej shumë vitesh dhe theksoi rëndësinë e vazhdimit të përparimit të Kosovës në rrugën drejt antarësimit në NATO. Me ish zëdhënësin e NATO-s Gjemishi u takua dhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Presidenti Thaçi u shpres se qytetarët e Kosovës, zotit Shi, do t'i jenë mirënjohës që ishte zëri i tyre në botë, por edhe zëj aliancës më të fuqishme në botë që sillte shpresë dhe besim. Ndërsa Shi shpreu kënaqësi për zhvillimin e Kosovës me të arritur aqësi dhe me gatishmërinë që institucionet e shtetit të Kosovës kanë për të përballur me sfidat. Edhe kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, priti në takim zëvendës ndihmësin e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Gjemishi. Kryeparlamentari Veseli e falenderoi ish-zëdhënësin e NATO-s për ndihmën e dhënë për qytetarët, si dhe për mbështetjen që vazhdon ta jap për Kosovën, sidomos për ngritjen e kapaciteteve të plota për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri. Zëvendës ndihmësi i sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Gjemishi, edhe pas takimit me kryeparlamentarin Veseli ka vlerësuar lartë arriturat e shtetit të Kosovës. Është shprehur i kënaqur me përparimet në Kosovë dhe ka shprehur besimin se vendi është në rrugën e drejtë për t'u antarësuar në NATO.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në faqen zyrtare ka filluar publikimin e formularëve të rezultateve për kryetar komune dhe për kuvend komunal. Në KQZ bëjnë të ditur se rezultatet përfundimtare do të shpallen shumë shpejt, ndërsa qendra e numrimit dhe rezultateve ende është duke numruar votat me kusht dhe ato me post. Gara për balotazh do të mbahet më 19 nëntor. Zgjedhjet të 22 tetorit janë vlerësuar të lira, demokratike dhe me standarde ndërkombëtare nga kryetarja e KQZ-s Valdete Daka. Dita e zgjedhjeve 22 tetor është padyshim ndërditet më të mira për demokracinë e Kosovës. Tashmë si shtet i ri i kemi dhënë një pamje vendit tonë në përbotën për zgjedhjet e lira, demokratike sipas standardeve ndërkombëtare. Prioriteti ynë është fillimisht shpallja në kohë e rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve për kryetar të komunave. Në mënyrë që të jemi në hap me kohën për të arritur të përgatisim raundin e dytë të këtyre zgjedhjeve. Daka u zotua për transparencë maksimale edhe në rrethin e dytë zgjedhor, i cili do të mbahet me 19 nëntor. Duke filluar nga nesër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të fillojë me përgatitjet intensive për organizimin e këtij raundi të dytë të zgjedhjeve. Duan të informojmë të gjithë kandidatët se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të ofrojë transparencë maksimale si një hap për rritjen e besueshmërisë në procesin zgjedhor. Tashmë e dim se në shumicën e komunave të Kosovës do të kemi raundin e dytë dhe për këtë neve na duhet sërish angazhimi i përbashkët dhe mbështetja e të gjithve. Ndërsa në qendrën e numërimit dhe të rezultateve thonë se është pranuar materiali i ndjeshëm zgjedhor dhe shumë shpejt do të fillojë numërimi i votave me kusht, votave përmes postës dhe votave të personave me aftësi të kufizuara. Përndryshe në pjesët ja jemi duke procesuar materialin pa frutjen e dana nga formulat rezultate, prioritet do të japim rezultate për kryetar komune, mënyrë që të kemi sa ma shpejt rezultate për kryetar komune, mënyrë që t'i hapet rruga rundit të dytë të zgjedhjeve. Tash jemi në fazën e hetimit të rastet të cilat kanë shku në karantinë për shkak të parregullsive gjatë pranimit. Aktualisht jemi në procesin e përgatitjes së raportit, hetimit, pra nuk shifet që do të ke ndonjë vendvotim serioz, mirë po të shohim pas përfundimit të raportit. Sa do të marrë kohë kjo? Po sot do të punojmë në hetimin e tyre, pastaj vazhdojmë në ndërkimin në raportin KQZ. Partit politike kanë 5 ditë afat për fushat në rrethin e dytë zgjedhor. Edhe misioni për vëzhgimin e zgjedhjeve nga Bashkimi Evropian e vlerësoi përgjithsisht pozitivisht procesin zgjedhor të 22 tetorit. Shefi i këtij misioni, Alois Peterle, tha se këto zgjedhje lokale ishin më të qeta dhe më transparente se ato të vitit 2013, megjithse nuk la pa përmendur si që quajt TI disa dobësi të KQZ-s dhe parregullsi që janë evidentuar në disa qendra të votimit. Peterle lavdroi punën e mediave, të cilat tha ai se kanë mbuluar shumë mirë. Zgjedhje të qeta dhe transparente. Ky është vlerësimi i shefit të misionit për vëzhgimin e zgjedhjeve nga Bashkimi Evropian, Alois Peterle, për procesin zgjedhor të 22 tetorit në Kosovë. Komentet dhe vërejtjet që vinë nga konkluzat preliminare tregojnë që zgjedhjet e së dielës u organizuan mirë dhe ishin më transparente se sa ato të vitit 2013. Dita e zgjedhjeve ishte e qetë dhe pa ndonjë incident të madh. Vëzhguesit tanë kanë vizituar 466 vend votime në 38 komuna. Të gjitha qendrat e votimit janë hapur me kohë dhe votimi është vlerësuar pozitivisht në të gjitha qendrat, megjithse ka pasur votim familjar dhe votim me asistencë. Shefi misionit për vëzhgimin e zgjedhjeve nga BE, Peterle, përmendi edhe mangësitë që e kanë përcjell këtë proces zgjedhor. KQZ-ja ka bërë përmirësime në edukimin e votuesve dhe trajnimin e antarëve të këshilleve të vendvotimit dhe thjeshtësimin e formularëve të rezultateve. Megjithatë, zgjedhjet u ndikuan nga dobësitë e vjetra që lidhen me ndryshimet dhe përmirësimet e pamjaftueshme të regjistrit të votuesve, sistemin e votimit jashtë Kosovës dhe rritjen e transparencës rreth financimit të fushatës. Misioni për vëzhgimin e zgjedhjeve vlerësoi se procesi zgjedhor kishte ndryshime të konsiderueshme midis komunave me shumicë shqiptare dhe atyre me shumicë serbe.
Zgjedhjet vërtet ishin konkurruese në komunat me shumicë shqiptare dhe ambienti gjatë fushatës ishte i qetë, duke i lejuar kandidatët me shumicë t'ia komunikojnë lirshëm votuesve mesazhet e tyre. Misioni ynë vlerëson se kishte kërcënime brenda komuniteteve me shumicë serbe në Kosovë, në veçanti ato që i vënë në shënjesër subjektet politike jashtë listës serbe dhe kandidatët e tyre. Kjo përfshin presionin mbi kandidatët individual për t'u tërhequr dhe për ta përkufizuar konkurrencën politike. Dhe nga kjo mund të themi se në zonat me shumicë serbe nuk u përmbushën disa nga standardet evropiane të zgjedhjeve. Shefi i misionit për vëzhgimin e zgjedhjeve nga BE, Alois Peterle, vlersoi se edhe procesi zgjedhor në veri të Kosovës ishte shumë i mirë se në zgjedhjet lokale të vitit 2013. Lavdëroi edhe punën e medieve duke thënë se ishin shumë të balancuara. Raporti final i misionit për vëzhgimin e zgjedhjeve nga Bashkimi Evropian rreth zgjedhjeve lokale të 22 tetorit në Kosovë pritet të dalë pas 3 muajve. A do të mbetet në paraburgim Enver Sekiraça apo do të kthehet në arrest shtëpiak? Gjykata do të vendosë shpejt. Gjykatësja e Euleksit në seancën e sotme tha se do të analizoj argumentet e reja si të prokurorisë ashtu edhe të mbrojtjes Sekiraçës. Kërkesën për rikthim të masës së paraburgimit, prokurori Claudio Palla e bëri në seancën në kolegjit të gjykatës së apelit ku shqyrtua masa e sigurisë në Enver Sekiraçës. I dënuar me 37 vjet burgim nga gjykata e shkallës së parë për përfshirje në vrasjen e policit, Triumf Riza në gosht të vitit 2007. Prokurorisë është dhe një raport i policisë, ku thuhet se në kohën kur është kryer zotëri Sekiraça në qendrën e paraburgimit, janë dëgjuar biseda mbi planin se zotëri Sekiraça do të largohet apo i. Gjë që e rritë dhe më shumë shqetësimin e prokurorit, që zotëri Sekiraça nuk i përmbahet as pak urdhrit që është lëshuar nga Enver Sekiraça tha se nuk ka qenë në djeni për kushtet e vëna për arrest shtëpiak dhe se nuk e ka lexuar urdhresat. Avokatja Enver Sekiraçës Kosovare Kelmendi kërkoj një rast të dytë për këthimin e masës së arrestit shtëpiak për Sekiraçën. Keni premtimin se nuk do të ketë neglijencë e asë në një gafë më të voglin, për që se e ofroni edhe një mundësi. Ju bindë se nuk keni gabuar për urdhrin e datës 19-8, kur edhe keni zëvendësuar para burgimit me masën e arrestit shtëpiak. Prokurori Claudio Palla kishte kritika për mos konfiskimin e pasaportës së Sekiraçës. Ky prokuror po ashtu mendon dhe beson se ekziston rreziku i përsëritjes së veprës penale. Natyrisht se zotëri Sekiraça është mjaft i njohur si një kriminal i profilit të lartë, udhëheqës i një grupi kriminal që bën friksime dhe veprime të vonshme. Dhe kjo shihet nga dosja penale e zotërisë Sekiraçës. Por derisa i njëjti nuk është shpallur asnjëherë fajtor në ndonjë gjykim të plotësuar, as si kriminal i profilit të ulët, dhe ai konsideroj se nuk është profesionale të përdorë fjalit të cilat janë servuar apo plasuar ashtu nga të tjerët. Gjykata e apelit më 19 tetor të këtij viti në orët e mbrëmjes e kishte liruar nga paraburgimi Enver Sekiraçën dhe ndaj tij kishte shqiptuar masën e arrestit shtëpiak.
Akt vendimin për ndryshimin e masës së sigurisë nuk e kishte bërë publik gjykata e apelit, por kjo gjykatë pas vetëm 2 ditësh kishte vendosur që sërish ta rikthejnë në paraburgimin Verse Kiraçën pas publikimit të fotografisë në rrjetin social nga miq që e kishin vizituar Sekiraçën pas lirimit nga paraburgimi. Me këtë gjykata e shkallës së dytë kishte vlerësuar se Enver Sekiraça ka shkelur masën e arrestit shtëpiak. Enver Sekiraça kishte kërkuar që të lirohet nga paraburgimi dhe të mbrohet në liri, duke ofruar si garanci gjithë pasurinë, përfshirë shtëpinë, lokalin dhe një shumë parash të cilat tha se do t'i mbledhte me ndihmën e familjes. Rishikimi i buxhetit do të dalë nesër për miratim në kuvendin e Kosovës. Mirë po opozita kanë nxjerr kushte për të votuar pro këtij buxheti. Deputetet e LDK-s dhe vetëvendosjes kërkojnë heqjen e fondeve të premiumeve të sigurimeve shëndetësore si dhe heqjen e investimeve kapitale. Nesër deputetët e kuvendit të Kosovës do t'ia kenë përpara për miratim rishikimin e buxhetit të shtetit. Por opozita thot se do t'a kundërshtojë miratimin e tij nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre. Kryetari i Komisionit për Buxhet dhe Financa, njëherë deputeti i LDK-s, Lumir Abdixhiku, paraqet vërejtjet e vazhdueshme të këtij subjekti për buxhetin e rishikuar. LDK-n nuk ka votuar për buxhetin në mbledhjet e komisionit javën e kaluar, për shkak të heqjes së investimeve kapitale që janë para aty, në radhë të parë rrugës për Gjilan dhe rrugës për Mitrovicë, dhe për shkak se janë hequr sigurime shëndetësore. Pra ato mjetet e dedikuara për shëndetësi nuk janë dhënë, 17 milion euro të tilla janë shpëndar në fondin e veteranëve, dhe ne kemi kritika për mënyrën e pagesës së veteranëve kur ka lista të fryra. Pra për derisa heqin për shëndetësi se japin për veteran, nuk është në princip të vlerave që besojmë. Dhe për këtë arsye do ta kundërshtojmë nesër buxhetin. Tyrësh që fse buxheti i Kosovës, Ministria Financave dhe Qeveria e merë parasysh kërkesat e LDK-s, natyrisht se do të votojmë, por ata janë deklaruar kundër vazhdimisht këtyre kërkesave që për neve janë tërsisht legjitime. Edhe në lëvizjen vetëvendosje thonë se pa përmbushje të kërkesave të tyre nuk do t'i thonë po rishikimit të buxhetit. Kërkesat janë që disa kapituj të grondeve shërbitare të orientohen në disa drejtime tjera, si që në sektori i bujqësisë, sektorët tjerë që nxisin zhvillimin ekonomik, e disa kuptohet sektor tjerë të cilët edhe janë në fushën e ndërtimit rrugave e tjera, ato do të shikohen se deri ku dhe si do të jenë. Ka projekte të cilat janë edhe ende pa procedurë, kurse ka njësë punën, ka projekte të cilat nuk kanë buxhetin e alokuar të ndarë, prandaj ne dëshojmë dhe të bëjmë një shëshitje edhe në kuvend, pastaj mund të kemi një qëndrim më të qartë. Ndërsa përfaqësues të opozitës janë të sigurt se nesër do të kalojë në kuvend shqyrtimi i parë i projektligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për buxhetin për vitin 2017. Të gjitha të vërejtje dhe deklaratat e cilat mund vinë nga kushdo që në parlament edhe nga partitë ndryshme të cilat janë në interes të funksionimit buxhetor dhe në interes të institucionet shtetërore dhe të shtetarve duhet miren parasysh dhe të harmonizohen dhe duhet kalej. Ne presim që buxhetin nesër të kalej, rishikimi i buxhetit kalej. Seanca e kuvendit në të cilën do të jetë në rendite, rishikimi i buxhetit nisë të mërkurën në orën 10. Ndërsa me shumë vretje dhe kritika, Komisioni Parlamentar për Buxhet dhe Financa e votoi kërkesën e Ministrisë Financave për transferim të 1.7 milion eurove për Radiotelevizionin e Kosovës. Kjo shumë është për periudhën nga 1 tetori deri më 30 nëntor, ndërsa shuma prej 1.4 milion euro do të ndahat në 10 tor pas aprovimit të rishikimit të buxhetit. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Buxhetit dhe Financave, Lumir Abdixhiku dhe antarë të tjerë nga opozita, paraqitën kritika të rrepta ndaj udhëheqjes së RTK-s për mënyrën e raportimit financiar. RTK-ja e shep buxhetin e qytetarëve si një thaspare që mund të marrë parë sa që donë, edhe mund të më shpenzu si donë, e marrë të në komision me thonë që po e kalujmë na që e kemi përkrajën. Këtë kësha pasë qef me pa, edhe në qofse na mund pozita me vota, prapë një do të bëjmë kauzë dhe në parlament dhe institucionet tjera që këtë qështim e rekullë. Ashti, unë e shikova raportin me kujdes, po pajtojmë me gjitha, e pashtë me kujdes raportin, e është asë një raport, kush dhe qoftë, me eksemër, që vjenë që ka shkurtimet investimeve kapitale, e ka rritjet me ditjeve, nuk meriton aprovim.
smundet. Dy kategori të udhime zyrtare, brenda vendit dhe jashtë vendit, 100%, 54.910 për 55.000. Kjo saktësi të ishtë apliku dhe investime kapitale, kritika jonë këshme qenë më butë. Nga ana tjetër, antarja e Komisionit Parlamentar nga radhët e PDK, Safete Hadrxhona, i tha se është mirë që RTK-ja të mos shihet si institucioni pozitës apo opozitës. Unë do doja që RTK-ja të shikohet edhe nga opozita edhe nga pozita. Sa është sa është e pozitës, është edhe opozitës. Dhe t'i qasemi pak më seriosisht institucionit si institucion. Dhe mos ta hudhim pozitë-opozitë, sër forcat politike ndryshojnë kurse RTK-ja mbetet aty. Antari i Komisionit Parlamentar nga radhët e vetëvendosjes Dardan Molliçaj tha se RTK-ja është e një grupi kriminal dhe shumë pak e qytetarve dhe e Kosovës. RTK-ja është krye kput e grupeve kriminale, për një men, nuk është azërishë për PDK-s, po është e grupeve kriminale që vjedhin shumë pare. Kështu që hecë është e qytetarve, hecë është e opozitës, është pak e pozitës, po dhe ajo pak po është e grupeve dhe individve mrena pozitës. Kështu që nuk po flasim për atë pjesë, na folëm dhe mos na tregoni çfarë më bëu, se keni qenë drejtash, keni menaxhu, i keni qenë drejtorat, i keni qenë krejt këta, edhe nuk është se këtu s'ka histori. Por përkundër kësaj na u përmbajtëm, edhe tham, po flasim veç për sa parë kem, sa staf keni, çysh më menaxhu çdo parë më së miri, se bo me hi anaj s'delit hiç. Me njëherë reagoj deputetja e PDK-s Hadrxhonaj. Unë jam i thtarë asaj që çdo grup kriminal, ku do qoftaj, e ka vendin në burg. Nëse dikush i din grupet kriminale dhe i hesht, le ta marrë në përgjegjësinë e vetë. Unë nuk i di grupet kriminale. Si kur ti dija grupet kriminale, do ta kryja obligimin tim. Nga kryetari i bordit të RTK-s Ismet Begjeti u kërkua se pse porritet numri të punësuarve dhe sa është numri i sakt i tyre. Atëherë kanë qenë 700 dhe punëtor, me kontrat me vepër, diku kanë kalu dheri në 900 e diçka, nuk kanë arritë në 1.000, jetë në 900 e asë 50 kanë qenë. Dhe ju keni qenë bashkë, më tonë kjo ka qenë. E punëtor me shërbim, e punëtor me kontrat me vepër, janë pjesë e këtyne produksioneve të jashtme ose për nevoja specifike. Një emision shkon 30 punëtor, një emision pra nuk vinë 23 punëtorë, dhe më zonë me shërbime që kujëmë. Pra, punëtorët me shërbime, ne nuk i dim kur se sa janë sakë, se mund të varirojnë. Grupë hetimor parlamentar për RTK-n kërkoj deputeti dhe antari i komisionit nga Nisma Enver Hoti. Ai përmendi kohën kur edhe njëherë është formuar grupi hetimor për RTK-n, dhe në atë kohë, si pas ti në RTK kanë qenë 900 punëtorë. Përfaqësuesit e Bankës Botërore në Kosovë kanë tërhequr vërejtjen se përkundër rritjes ekonomike që është shënuar në Kosovë nuk janë hapur vende të reja të punës. Shefi i kësaj banke, Makro Montavelli, tha se si pas raportit në bigjetit kryesore të Bankës Botërore, papunësia e të rinjve është dy herë më e lartë se papunësia e përgjithshme në Kosovë. Shefi i Bankës Botërore në Kosovë, Marko Montavelli, tha se rritja ekonomike në Kosovë është nxitur nga remitancat dhe konsumi. Si e tillë, nuk sjell rritje të qëndrueshme për një kohë të gjatë. Raporti ka tri kufizime kryesore për punësim dhe krijim. I pari ka të bëj me biznesin dhe mjedisin regulator që kufizon sfidat në këtë fush. E dyta ka të bëj me aftësit e varfra dhe mos përputhjen, pra aftësit që vinë në tregun e punëtorve dhe për punën e ekonomisë re. Dhe zona e tretë përfshin këto pengesa për pjesëmarrje dhe hyrje në treg, që duket se po ndikojnë në kategoritë më të prekura, veçanërisht të rinjit dhe gratë. Ndërsa Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani tha se e përkrahin sektorin privat në mënyrë që të ulet deficiti tregtar dhe të mundësohet rritja e qëndrueshme në ekonomi. Qeveria e Kosovës, respektivisht Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, është duke i kushtuar vëmendje të veçantë aktivitetit që ndërlidhet me përmirësimin e vazhdueshëm të klimës së biznesit dhe heqjen e pengesave për biznes, përkrahje në zhvillimin e sektorit privat. Numri më i lartë i të papunëve sipas raportit të Bankës Botërore po del të jenë të rinjët. Papunësia e të rinjve është rreth 2 herë më e lartë se papunësia e përgjithshme në Kosovë. Kjo është diçka që ka qenë një nga faktorët kryesor që ndikojnë në migracion.
Në këtë rjesë, kryeshefi ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane, Arjan Zeka, tha se qeveria Kosovës premton në rritje të pagave vetëm për sektorin publik, dhe si pas ti, kjo ngulfat vullnetin e punëtorve në sektorin privat, për shkak që fuqia punëtore shpreson që të gjejnë një vend pune në sektorin publik. Humbjet komerciale që shkaktohen nga mospagesa e energjisë elektrike nga banorët e Veriut janë rreth 32% dhe kjo humbje po i faturohet qytetarëve të tjerë të Kosovës. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka tha se kjo është një çështje politike dhe se zgjidhja e këtij problemi po trajtohet. Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Valdrin Luka, në një ligjëratë të mbajtur në Universitetin Amerikan të Kosovës, me temën Politikat e sektorit të energjisë, ka vënë pa problematike në mos pagesës e energjisë elektrike nga ana e banorëve serb të Veriut. Pavarësisht përmirësimit në vitet e fundit, humbje teknike dhe komerciale janë akoma shumë të larta. Kjo humbje është rreth 32% dhe ka arsye të ndryshme për këtë. Qytetarët e Veriut të Kosovës nuk paguajnë dhe kjo konsiderohet si humbje. Ka arsye që rrjeti është aq i vjetër apo edhe për shkak të lidhjeve ilegale. Në secilën mënyrë, të gjitha këto humbje ju shtohen secilës shtëpi dhe secilit biznes në këtë vend. Ministri para studentëve foli edhe për strategjinë 10 vjeçare të energjisë, e cila është miratuar 2 javë më parë. Sipas tij, si projekte madhore mbeten ndërtimi i termocentralit Kosova e Re prej 1 miliard euro, rehabilitimi i Kosovës B prej 380 milion euro, nxjerrja jashtë funksionit të termocentralit Kosova prej 40 milion euro si kërkesë e Komisionit Evropian, si dhe investimet në minjera. Most power plants are at the end of the period. Shumica e termocentraleve janë në fund të periudhës së funksionimit. Ne kemi termocentralin Kosova, e cila tashmë është zhvlerësuar shumë kohë më parë. Duhet të ishte mbyllur deri më tani. Është një ndotës shumë i rëndë dhe ne duhet të sigurohemi se nuk qëndron më gjatë në atë mënyrë. Gjithashtu për shkak të këtyre faktorëve që përmenda, kemi pasur shumë ndërprerje të energjisë elektrike. Kemi pasur programin e strukturës ABC të reduktimit dhe kjo ka shkaktuar shumë probleme dhe rreth 300 milion euro humbje për bizneset. Ministri Luka po ashtu tha se Kosova për 30 vjet nuk ka bërë asnjë investim në kapacitetet e prodhimit të energjisë dhe se vendi ka importuar vazhdimisht energji me çmime shumë të larta për të mbuluar kërkesat maksimale që vijnë zakonisht nga bizneset. Për bashkëpunimin ekonomik dhe normalizimin e marrëdhënieve të Prishtinës dhe Beogradit, dje në Beograd u takuan përfaqësuesit e odave ekonomike të Kosovës dhe të Serbisë. U tha se ky bashkëpunim vazhdon të mbetet i ngarkuar me politikë dhe paragjykime. Lidhur me këtë takim, sjellim intervistën që kolegu Bujar Tresi e ka zhvilluar me kryetarin e odës ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu. Zoti Gërxhaliu, ishte një takim, do me thanë se mjaft i rëndësishëm për të dy partë, po, qka u tha dhe qka të regoj këtë takim? Dje janë adresu të gjitha problemet e të bëri biznes nga pala Kosovar në Beograd, para komitetit biznesit sërb, para agencioneve të rëndësime dhe para medjave, dhe definitivisht barjera kryesore është pengesat në lëvizje të madrave dhe të qytetarve, është ligje për mbrojtjen e prodhimit të Serbisë që e pamundson kompanit kosovare me qenë pjesë e tenderëve publike në Serbi, dhe mbi të gjitha është prek çështja e tranzitit që është kriju një bazë, një barjer vërtet shumë e rëndë për eksportin e prodhimit kosovare. Në Serbi, vërtet situatë nuk është ashtu si që mendohet, proceset politike janë në një vlog jo në favor të normal e keni do të thotë rezultatet e fundit të listës srpska, e keni një agresivitet të zyrës ashtu quajtur për Kosovën dhe Metohinë dhe do të thotë këto dy çarçe ndoshta në të ardhmen do të jenë pengesa kryesore normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë në aspekt ekonomik. Zoti Gërxhaliu, u bisedua, u prezentuan faktet, argumentet, po tani çka u përfundua, çka u konstatua, çka matutje? Ka qenë një debat mjaft konstruktiv ku edhe nga biznese, nga Serbia kanë ardhur vërtet rekomandime pro eliminimit këtyre barierave. Nga ky dokument, cilin e kemi nxjerrë bashkarisht me forumin ndëretnik dhe me Odën Ekonomike të Serbisë, do krijohet një platformë. Kjo platformë do dërgohet tek institucionet vendore dhe ndërkombëtare, edhe tek qeveria e Kosovës, edhe tek qeveria e Serbisë, po të jenë tek kodet e Bashkimit Evropian. Dhe me siguri do të jetë një udhërrëfyes se ka duhet të orientohet dialogun të ardhmen, sepse nuk mund të ketë
ketë normalizim të raporteve politike pa normalizim të raporteve ekonomike dhe besoj që ky dokument dhe takimet të tilla janë mund në këtë funksion. E kam theksuar në Beograd që kjo që ndodh me barierat për kosovar për të deportuar në Serbi për gjeneratat e reja që do të kenë një qasje më pro-evropiane, ndoshta do të jetë inspirim për humor, për filmat vizatun dhe për satir. Nuk i bën der integrimit, qose nuk ufi do të ndrohen tabelat, nuk pranohen dokumentat, kërkohen dokumente dhe arsyeshtesë dhe e tëra kjo e dëshmon edhe faktin që me Serbinë jemi shumë afër, por shumë larg në realitet. Kam ndro që në këtë dialog ka frikë nga normalizimi, por është koha kur duhet vërtet të mendohet në mënyrë më serioze për procesin e Berlinit, është koha kur duhet të jemi më konkret në propozimet për një hapësirë rajonale tregtare dhe Kosova nuk e ka luksin dhe komoditetin të përsërisë gabimet e bëra nga CEFTA ose nga antarësimin e CEFTA. Komisioni për transformimin e FSK-s ka kryer shumë punë të mëdha rreth transformimit dhe tani po pritet vetëm vendimi politik, ka thënë ministri i FSK-s Rustem Berisha para komisionit parlamentar për mbikëqyrjen e FSK-s. Por ai ka theksuar se kërkesa buxhetore për FSK-n nuk është përmbushur, ndërkat që ka marrë premtime se në momentin kur të ndodhë transformimi, buxheti do të rritet sipas kërkesës. Forca e sigurisë së Kosovës ka përmbushur mandatin, ka arritur kapacitetet operacionale dhe është gatshme për transformim në ushtrinë e Kosovës që nga viti 2014. Tha ministri i FSK-s Rustem Berisha në Komisionin për punë të brendshme, siguri dhe mbikëqyrjen e FSK-s. Ne si FSK do të jemi mbështetje politikës për transformim, por kjo si zdihet është qështje politike, së vendimit politik, edhe në pasmore së vendimit politik, në dhe më thonë si natë nesër e kemë para pomë edhe nesër e kemë ushtrinë, e veç ndryshohet misioni, po për mua rritë kapacitetet operacionale të asaj ushtrie, si pas të shikimit strategjik sektorit të sigurisë, e kemë para pomë një periudhë 10 vjeçare. Deputeti nga radhët e vetëvendosjes Recep Selimi tha se FSK do ta ketë mbështetjen e opozitës për avancimin e kapaciteteve ushtarake të Kosovës. Tha se është i nevojshëm një trajtim ndryshe sa i përket buxhetit. Në luftë kemi qenë krah për krah. Në parlament jemi ball për ball, por kur të vjen puna për formimin e ushtrisë prapë jemi krah për krah. Mendoj që nga buxheti do duhet fillohej seriozitet ose veprimet praktike për avancimin e kësaj force. Ministri Berisha ndërka që tha se nuk është buxheti të cilin e presim, por se me ndryshimin e vendimit politik për transformim në ushtri, mund të vendosi në zbatim rekomandimin e rishikimit strategjik të sektorit të sigurisë. Këtë buxhetin për vitin fiskal 2018 kemi rritje dikun prafërsisht për 3 milion, se për buxhetin për vitin fiskal 2017 jemi konë në qisëdini 51 milion e 35 mijë euro, tash është propozimi që kjo të jetë ligur 54 milion. Ndërsa Zoran Mojsilovic nga lista serbe tha se integrimi i komunitetit serb në FSK është çështje politike. Sa i përket integrimit të komunitetit serb në forcat e sigurisë, kjo do të jetë pjesë e një procesi politik, por shpresoj që do të gjejmë një gjuhë të përbashkët. Ju me këta do të gjeni shumë më lehtë sepse jeni shok lufte. Nëntori është muaji kur në bazë të programit të miratuar nga qeveria Haradinaj, pritet të votohet ligji për transformimin e FSK-s në forca të armatosura. Në FSK kanë deklaruar vazhdimisht se janë të gatshëm për transformim, kurdo që ligji të miratohet në kuvend. Themin studio me kulturën. Shoqata sindikale e teatrit kombëtar të Kosovës është në grevë prej 16 tetorit. Ata kërkojnë rritjen e pagave të aktorve rezident të këtij institucioni, në të kundërtën paralajmërojnë edhe protesta. Skena e teatrit kombëtar të Kosovës nga e premtja mund të mbetet pa aktor, dhe publikut ky institucion nuk do t'i mundësoj të shoh asnjë shfaqje teatrale. Gjithë kjo mund të rjedh pas ultimatumit që Shoqata Sindikale e Teatrit Kombëtar të Kosovës i ka dhënë Ministrisë së Kulturës për plotësimin e kërkesave të tyre, ku kryesorja është rritja e pagës. Kryetari kësaj shoqate, Ismet Azemi, tha se kjo situatë e krijuar që prej 18 vitesh tuaj t'i vi fundi dhe për këtë aktorët janë detyruar të marrin masa. Marrja seriozisht
e kërkesave tona nga çarqet më të larta, sidomos nga Ministria e Kulturës dhe çarqet më të larta të vendit ton. Por ne me përjashtim të disa opinioneve që dalin në për rrjetet sociale nga këshiltar, që thonë se ky është një ultimatum dhe ne nuk mund të realizojmë kaq shpejt kërkesat dhe ne nuk punojmë me ultimatume. Unë ju thëmë me dashurin matë madhe prej njeriu dhe prej aktori, këtu nga ky institucion që është institucioni maj lartë i një vendi, ju thëmë që ne nuk e ndjejmë ultimatumin si një diçka që kërcnojmë ose i bajmë me dije që kjo është ajo që ne po thojmë dhe ju duhet të një diçka në të mirën tonë. 26 aktor me kontratë të rregullt në Teatrin Kombëtar të Kosovës aktualisht kanë pagën bazë prej 400 eurosh në muaj për 4 deri në 5 shfaqje në vit. Kjo sipas Shkelzen Veseli, kryetari i Këshillit të Shoqatës Sindikale të Teatrit Kombëtar të Kosovës, është një pagë e cila nuk paguan asnjë pjesë të mundit të tyre në këtë institucion. Prandaj, duke u ndier të fyer, ai thotë se nuk plotësohen as kërkesat e tyre. Aktorët janë të vendosur më shumë se kur të vazhdojnë grevën, duke bojkotuar interpretimin e shfaqjeve dhe jo vetëm kaq. 10 ditë bëhen të premten, edhe 4 ditë kanë metë, na pja kujtojnë ministit gjithdo ditë që kanë metë 4, sot ministit ja kujtojnë 3, 2, e kështu me radhë. Të premten bëhen 10 ditë nga kërkesa jonë që kemi të regu. Të premten, pa dyshim, do të kemi një konferencë për media, kur do të paralajmërojmë që të premten blokohet komplet repertorit të atër komptarë, duke vazhduar më tutje me faza tjera nëse nuk ka reflektim për Ministrisë Kulturës. Ministria e Kulturës Republikës Kosovës javën e kaluar ka kërkuar nga Shoqata Sindikale e Teatrit Kombëtar të Kosovës që të mos ngutet me veprimet e tyre, si dhe ka paralajmëruar ata se kjo ministri nuk do të marrë asnjë vendim nën presione të ndryshme. Sot do zhvilluar takimi i parë i xhiros së 12 të Superligës së Kosovës në futboll dhe Liria ka barazuar me Vllaznimin 2-2. Në tri takime tek ai xhiroje që zhvillohen përballen Drita Prishtina, Flamurtari Trepça, 89 Drenica Llapi, kurse dy takimet e fundit luhen të enjtën çiftet janë Besa Gjilane, Vllaznia Feronike. Tani do të ndjekim një kronikë nga kjo përballje. Derbi i rajonit të Dukagjinit ndërmjet Lirisë dhe Vllaznimit e ka hapur xhiron e 12 të elitës së futbollit tonë, me një përballje mjaft interesante në të cilën u shënuan 4 gola dhe nuk pati fitues. Në fakt u duk se ndeshja do të jetë shumë e lehtë për Lirinë pasi skuadra vendase e nisi shumë mirë takimin dhe në minutën e 13 fitoi penalti, të cilën e ktheu në gol Meriton Korenica duke shënuar nga pika e bardhë. Dominimi i Lirisë vazhdoi dhe në minutën e 29 skuadra prizrenase e dyfishoi avantazhin e saj duke arritur nëpërmjet Artur Maganit të shënoi për 2-0. Pjesa e parë u mbyll me këtë rezultat, prandaj shpresat e Vllaznimit për të kthyer rezultatin nuk ishin të mëdha. Mirpo gjërat ndruan shumë shpejt. Në minutën e 65 Gjakovaret fituan penalti dhe nga pika e bardhë i saktu tregua Albutrit Morina që shënoi për 2-1. Vetëm 3 minuta më vonë Vllaznimi e arriti edhe barazimin. Semir Zeneli shënon në këtë situatë për rezultatin 2-2. Aty e tutje Vllaznimi ishte skuadër dukshëm më e mirë dhe pati disa raste për të realizuar edhe golin e fitores. Një prej këtyre rasteve ishte ai i minutës së 92, kur sulmuesi italian Paolo Ivani nga afërsia gjuajti mirë, por transversalja e shpëtoi portën e Lirisë dhe në këtë mënyrë ndeshja u mbyll pa fitues. Selektori i Kosovës në basketbol Brad Greenberg ka ftuar 14 basketbolistë për dy ndeshjet e para të ciklit kualifikues për kampionatin botëror Kina 2020. Kosova gjatë muajit nëntor do të ndeshet me Lituaninë dhe Hungarinë. Pas një vere mjaft të suksesshme në të cilën arriti që të kaloj fazën e para kualifikimeve, kombëtarja e Kosovës në basketbol tashmë ka nisur të mendoj për fazën kualifikuese, ndeshjet e së cilës nisin që nga muaji nëntor dhe do të zgjasin deri në vitin 2018. Në fakt, fazën kualifikuese për kampionatin botëror Kina 2019, kombëtarja e Kosovës në basketbol do duhet ta niste me përballjen me Lituaninë në Prishtinë. Megjithatë, akoma nuk është e sigurt nëse kjo ndeshje do të zhvillohet në kryeqytetin ton apo diku tjetër. Sidoqë të jetë, para se të qartësohet kjo dilemë, selektori Brad Greenberg tashmë ka publikuar listën e 14 basketbolistëve të ftuar për përballjen me Lituaninë që zhvillohet me 24 nëntor dhe atë me Hungarinë që zhvillohet 2 ditë më vonë. Pjesë e kësaj listeje janë
Dardan Berisha, Erion Kastrati, Gzim Morina, Lis Shoshi, Fisnik Rugova, Granit Rugova, Arti Hajdari, Leonard Mekaj, Alban Veseli, Semir Zekici, Scott Bamford, Sean Jones, Ergen Grosha dhe Urim Zenelaj. Në këto ndeshje mund të përdoret vetëm njëri prej dy basketbolistëve amerikan. Këtu e përfundojmë magazinën informative 21 Live News. Për më shumë informacione klikoni në faqen tonë të internetit rtv21.tv. Mirëmbëjtje.